Hani një vezë çdo mëngjes dhe trupi do ju falenderojë. Proteina dhe yndyrët në vezë sigurojnë nivele të larta energjie duke ju mbajtur juve të ngopur deri në vaktin ushqimor të drekës. Vezët gjithashtu ndihmojnë në humbjen e peshës. Studimet gjithashtu kanë treguar se njerëzit të cilët hanë vezë në mëngjes kanë të ngjarë që të humbin peshë më shumë sesa të tjerët. Vezët përmbajnë sasi të mjaftueshme të plotësimit të proteinave dhe gjithashtu të aminoacideve. Vezët gjithashtu ndihmojnë edhe në zhvillimin e trurit. Kolina e cila është ushqyesi esencial që stimulon trurin tuaj dhe funksionin e tij. Vezët gjithashtu përmirësojnë edhe shikimin. Lutein dhe zeaksantini mbrojnë sytë nga dëmtimi i rrezeve ultravjollcë. Gjithashtu ushqimi në fjalë mbron sytë.